Shqiptarët që janë brenda kategorive të udhtim drejt Italis do të kryin tamponi falas nga autoritetet e shtetit shing dhe do të qëndrojnë në karantin maksimumi për 28 orë në pritje të përgjigjes e rezultatit nëse janë apo jo të infektuan nga COVID-19. Kategorite lejuarat të qytetarve shqiptarë që mund të udhtojnë drejt Italis dhe nga Italia dhe Shqipëris janë. Lejo e tyrja në Italia e qytetarve shqiptarë që janë rezident dhe të pajisur me leje i italiane. Lejo udhëtimet për shëllime studimore, për nevoja punet të provuara, për nevoja shëndetsore të provuara. Lejo të hyni italian qytetarët e ngushtë të familjeve të qytetarëve shqiptar, me leje qendrimi dhe rezidencë italiane. Bashkëshorti, bashkëshortja, fëmijë deri në 21 vjeç, prindrit, bashkëtues, antarët e tjerë të familjes të varur për arsye të aftësisë së kufizuar, të provuara me dokumentacion për i përkatës. Udhëtimi i parë me rregullat e reja të vendosura në Itali u bën në fluturimin nga Tirana drejt Perugjas, në orën 14, ku shqiptarët e kanë fluturim me avion kryen tamponi falas nga ekipet mjekësore. Udhëtarve u, u merren të dhënat personale, si dhe adresa ku do të qëndrojnë në mënyrë të kontaktohen nëse ata rezultojnë pozitiv ku si pas regullave mëtej duhet të qëndrojnë izolim për dy javë. Nësa Polonia hapi kufi dhe për turizmin, një vendim kreti pa pritur i saj ditën e shtunë, qojnë në byllin e kufive për shkak të situatës me koronavirusin, duke silë këthimin për në atë dhe të shqiptarve jo rezident. Ministja shqiptare e punve të jashtme, tha se këthimin shqiptarve të blokua në aeroportin e Varshavës, u bëmë njëzine së djeles me një avion qarter. Të vetëmi që do të lejohen të udhëtoj një rezidentet në Poloni, studentet, diplomatet dhe personat që janë me kontrata pune.